Pari dua të ndaj me ju lajmin e miratimit nga ana e Këshillit Ministrave të strategjisë kombëtare për migracionin për vitet 2024-2030 dhe planin e veprimit për dy vitet e para, 2024-2026. Fokusi ndahet në disa drejtime kryesore. Spari ka të bëjë me parandalimin e migracionit palishëm të qytetarëve shqiptar. E dyta ka të bëjë me frenimin e azil kërkimit. Dhe e treta lidhet me reintegrimin në tregun e punës dhe në shoqërinë shqiptare të emigrantëve. Synimi ynë është në kuadër të vizionit tonë Shqipëria 2030 që të rrisim ofertën për të gjithë vëllezërit dhe motrat tanë të cilët janë në emigracion për të rikthyer në Shqipëri, dhe për këtë na duhet pra kjo strategji dhe ky dokument i rëndësishëm që duhet të mbartë në vetvete gjithë masat për një reintegrim sa më të shpejt, qoftë në tregun e punës, qoftë në shoqëri. Tjetra lidhet edhe me një dimension tjetër të migracionit që ka të bëjë me menaxhimin e flukseve migratore, pra të migrantëve që vijnë nga vende të tjera që kryesisht e përdorin Shqipërinë si një vend tranziti, ku Shqipëria duhet ketë gati gjithë dokumentacionin që lidhet me trajtimin e grupeve vulnerabël, që lidhet me trajtimin e kërkesave për azil. Kështu që në këtë këndvështrim, miratimi sotëm i kësaj strategjie kombëtare, e cila dua ta nënvizoj, është një dokument i shumë konsultuar në të gjitha nivelet, por po ashtu reflekton dhe të gjitha dokumentet referuese të Bashkimit Evropian, kryesisht strategjitë, por edhe direktivat e Bashkimit Evropian lidhur me sfidën, që do ta quaj unë, të shekullit që ka të bëjë me menaxhimin e flukseve migratore dhe të migracionit në tërësi. E dyta është një lajm tjetër i mirë që ka të bëjë me vijimin e zbatimit të marrëveshjeve që kemi firmosur me vendet Ballkanit Perëndimor, me fokusin e Ballkanit Hapur. Sot kemi miratuar protokollin për ndërlidhjen e skemave të identifikimit në mënyrë që përmes një numri identifikimit Ballkanit Perëndimor, të gjithë qytetarët dhe po kështu të gjitha mënyrat e skemat e identifikimit të ndërlidhen mes njëra tjetrës në mënyrë që të lehtësojmë, duke marrë për shembull tregun e punës, të lehtësojmë përfshirje në tregun e punës të secilit prej vendeve firmëtare të qytetarëve të vendeve tona. Dhe kjo do të forcojë më tej zbatimin e marrëveshjes dhe po ashtu do të rris integrimin e tregjeve të punës të vendeve të Ballkanit Hapur dhe të Ballkanit Perëndimor në tërësi. Kështu që këto janë dy vendimet e qeverisë dhe e treta ka të bëjë me një projekt ligj i cili do t'i kalojë më njëherë kuvendit, ku ne do t'i kërkojmë miratimin me procedurë të përshpejtuar. Arsyeja është se në fillim të qershorit, sikurse e kemi njoftuar, do të mbahet në Tiranë edhe konferenca europiane e Interpolit, e cila do të sjellë në Shqipëri drejtuesit më të lartë ministrive të brendshme të vendeve të gjithë Evropës dhe të policive të shtetit të secilit prej tyre. Besoj që ndaj të njëjtin vlerësim me të gjithë, se ky është një moment i rëndësishëm, vlerësimi për punën e mirë dhe rezultatet e arritura nga policia e shtetit në luftën kundër kriminalitetit, duke nënvizuar bashkëpunimin e shkëlqyer që kemi me Interpolin. Përshëndetje zoti. Në fakt ju pyesja në ligjin që keni hedhur për diskutim, takon dokumentave digjitale biometrik, çfarë risie do të sjellë ai për qytetarët? Një që tuaj në lidhje listat që janë zhvilluar përpara bashkisë anës ku janë përdorur edhe mjetet piroteknike dhe në mbyllje që të ketë një përmirësim të nivelit të pagave të gjithë punonjësit e policisë së shtetit, por a do të përfitoj Garda e Republikës nga kjo rritje e pagave? Faleminderit. Lidhur me ndryshimet në ligjin për pasaportat dhe dokumentat biometrike, dua të informoj publikun se ka të bëjë me një ndryshim të domosdoshëm
në kuadër të zhvillimit të vrullshëm teknologjik, na duhet që edhe Shqipëria të emetoj sa më shpejt jetë e mundur dhe për këtë po bëjmë gjitha përpjekjet me kompaninë shtetërore Identitek, i cili është ofrusi vetëm i dokumentave biometrik identifikues në Shqipëri, në mënyrë që ligji na mundësoj edhe prodhimin e dokumentave digitale të identifikimit, pra e-ID-t. Synimi ynë është shkojmë drejt asaj që quhet e-wallet, pra të gjithë dokumentat që mbajnë qytetarët në portofolet e tyre, qoftë karta identitetit, qoftë patenta, qofshin kartat e kreditit, apo dokumentat të tjera të identifikimit, të jenë digitale, pra të mos mbajnë më në portofol, por të mbahen në telefonin e tyre mobil. Kështu që ky ndryshim i ligjit është i domosdoshëm në mënyrë që t'i hapim rrugën më pas kompanisë shtetërore Identitek të eci përpara me prodhimin sa më shpejt të dokumentave digjitale, të cilat synojmë që t'i realizojmë një kohë sa më të shkurtër. Pyetja tjetër juaja lidhej me përdorimin e dhunës gjatë protestave të një prej fraksioneve të opozitës në pranë Bashkisë Tiranë. Unë e them shpesh dhe më duhet ta ripërsëris. Është e papranueshme dhuna ndaj institucioneve dhe mbi të gjitha dhuna ndaj punojësve të policisë shtetit. Ligji është shumë i qartë se çdo akt dhune ndaj institucioneve apo ndaj punojësve të policisë shtetit dënohet dhe dënohet ashpër. Dhe përfitoj nga rasti që t'i kërkoj prokurorisë që të gjitha rastet e referuara nga policia e shtetit të ndiqen me vëmendje dhe natyrshëm t'i japim një shembull të qartë të ndërshkimit të gjithkujt që guxon të mos respektojë ligjin, sepse mos harroni asnjëherë se dhuna ndaj një punonjësi policie është dhunë ndaj shtetit. Punonjësi policisë është personifikimi i shtetit dhe kryen aty detyrën. Kështu që në këtë këndë vështrim, mendoj që edhe ky fraksion i opozitës duhet kuptoj që koha kur sulmoheshin institucionet ka mbaruar, ajo që na duhet është të kemi sa më shumë respektim të ligjit dhe të jeni të sigurt që policia e shtetit do të vazhdojë të respektojë ligjin dhe vetëm ligjin. Pyetja tretë, sa i përket pagave, me kryeministrin dhe ministrin e financave po vazhdojmë të kemi një diskutim intensiv për të shkuar tek varianti përfundimtar. Synojmë që në një korrik të realizojmë një pritshmëri shumë vjeçare të punojësve të policisë, të kemi një rritje të fortë të pagave, e cila vjen për shkak të mirë menaxhimit financiar, pra siç e dini në buxhetin e shtetit vitit 2024 është parashikuar një fond prej gati 400 milion dollar, i cili është aty për jo vetëm për punojësit e policisë, që të jemi të qartë, ai fond është edhe për punojësit e sektorëve tjerë jetik, sikurse është arsimi, sikurse është shëndetësia, sikurse është sigurisht janë forcat armatosura, por natyrshëm unë mendoj që policia e shtetit meriton këtë vlerësim nga ana e qeverisë sonë, duke pasur parasysh dhe sfidat e mëdha që ka policia e shtetit edhe gjatë këtij viti, sikurse ka pasur vit pas viti, ku edhe dini fokusi kryesor është mirë menaxhimi i sezonit turistik, sikurse e tha kolegja ime Kumbaro, ky është një vit ku presim të kemi një rritje tjetër historike të numrit të vizitorëve të huaj që zgjidhen Shqipërinë për të pushuar, por dhe të përgjegjësive që ka policia e shtetit lidhur me sigurim publike në çdo komunitet të vendit. Gjë rastin të përshëndes aksionin më të fundit të drejtorisë vendore të policisë Tiranës, të cilët në kuadër të paketës sigurisë shkolla, në kuadër të garantimit të sa më shumë siguri në komunitet, vijojnë punën e tyre intensive kundër fenomeneve të ndryshme që shqetësojnë
qytetare, sikurse është fenomeni i përdorimit të lëndëve narkotike, sikurse është fenomeni i armbajtjes pa leje dhe plot problematika tjera. Kështu që unë jam shpres plot që punojësit e policisë shtetit në një korrik lajmin e shumë pritur do ta kenë të realizuar tashmë.